siç edhe disa prej vajzave e thanë, veshjet me cilat ato sfiluan ishin nga Fashion Group Albania dhe u përkisnin brandeve të njohura si Mango, Parfois, Woman's Secret. Krahas tyre, vajzat prezentuan dhe veshjet e Illyrian Bloodline, ku për këtë të fundit, pas sfilatës që do të shohim tani, do të na tregojë më shumë vetë rapperi Noizi, që veç se për veshjet, na zbuloi edhe disa surpriza. Unë faktikisht promovoj dhe disa nga veshjet e koleksionit të ri nga Illyrian Bloodline, edhe thash mundësia më e mirë po promovosh me këto yje shqiptare. Është unisex. Ka dalë edhe koleksioni i ri nga Illyrian Bloodline që ka të bëjë me Europianin. Alfa është 27 qershor këtë muaj. Do jetë në stadiumin Air Albania, do bëjmë një super spektakël, do jenë nga artistat që merren me hip-hop më të mirë të Europës, të më mirë Italisë, më mirë i Kosovës, më mirë Shqipërisë, më mirë Gjermanisë, Anglisë, edhe i Greqisë. Kështu që do ketë super performanca të bukura, full of energy, full me elektricitet. E teksa sfilatës i erdhi fundi. Çmimet u fituan nga Vanessa Korani, e cila u shpall Miss Bikini 2024, Tesi Pulaj, Miss Social Media, dhe Arta Marku, Miss Fotogenia. Nuk është surprizë në fakt, po nga që gjitha vajzat kanë trup shumë të mirë, por faleminderit për këtë çmim, jam shumë e gëzuar. Jam e gjatë, kam trupin e mirë dhe mendoj që këtë kanë vlerësuar. Social media. Nuk e prisja me thënë drejtën. Mendoj se shikueshmëria që kam patur në Instagram, duke qenë se kam qenë gjithmonë një person shumë privat, me hyrje në Miss, si ta ime ndryshoj, tani jam një person që preferoj që ta mbaj publike dhe ta ndaj me shikuesit e mi në Instagram. Të thënë drejtën, ishte pak e papritur për mua, por një emocion shumë i bukur. Mendoj që ti paratë e mia, dashuria që ka kamera për mua. Tani, për para se t'ju prezentojmë me një tjetër surpriz, le të shohim se çfarë mendojnë personazhet tanë për turizmin, por edhe se kur e frekuentojnë ata detin dhe a i pëlqejnë pushimet më shumë të qeta apo të zhurmshme. Shoh që në Tiranë, në metropol ka shumë turistë, bregdeti shqiptar është shumë i bukur, kështu që ja vlen të vizitohet dhe e shoh me premisa për t'u zgjeruar, për t'u populluar akoma dhe më shumë dhe për të qenë në qendër të vëmendjes botërore dhe në më bëhet qef, jam krenar. Unë jam tip që më rdhif, kam ftohtë, kështu që dua shumë grot që të futem në det. Besoj jam ai tradicionali i verës. Jo, jam tip i shkathët, i dua të aventurier, të lëvizshme, të rrëmujshme. Turizmi në Shqipëri u mendoj që gjithnjë më tepër por e afrohet standardeve ndërkombëtare. Green Coast është absolutisht, le të themi, shembulli më i mirë si një ndër investimet më të rëndësishme në Shqipëri, që tregon se si një investim me standard, një investim serioz mund të jetë absolutisht i pakrahasueshëm me investime si në Greqi, Kroaci, ne nuk na mungon asgjë. Unë jam nga këta persona që nuk e lë asnjëherë futja në det, sepse koha ta lejon, ne bëjmë plazh, unë kam bërë plazh edhe në dhjetor. Unë mendoj që pushimet nuk kanë recet. Herëherë preferoj të qeta, herëherë të zhurmshme sipas moodit dhe sipas sezonit dhe sipas punës. Kam kuptuar një gjë këto kohë që kam lëvizur në përvende të ndryshme si El Salvador, New York dhe të gjitha. Kur flas për Shqipërinë, të gjithë janë shumë kuresh. Duan ta dinë, Shqipëria po flitet shumë, si ka mundësi kaq gjëra të bukura keni ju, dhe unë i them jemi një vend i bukur, i vogël, por që na ka bekuar Zoti me gjitha të mirat e mundshme. Isha një fundjavë më parë këtu në Green Coast. E dashuroj, është një resort që me të vërtetë ka arritur nivele shumë të larta. Pushimet, duke qenë se çdo gjë vjen me moshën, mendoj se e kam kaluar atë pjesën e pushimeve të zhurmshme. Tani jam te e qeta, te relaxi, luxury pak, po dhe natyrë shumë. Plazhi për mua fillon që në prill. Nuk mund të rezistoj dot detit. Verën presim një herë të mbaroj datat 8 qershor, pastaj filloj me zhurmën edhe me qetësinë. Zakonisht i filloj pushimet që më herët, por sezonin preferuar është korriku, gushti. Pëlqen atmosfera, njerëzit, pëlqej çdo gjë që ka të bëjë me zhurmën.
Për verë do vim në Kosovë, në Shqipëri prapë, në Troje Shqiptare.